Mirëmëngjes, zoti Lahu. Mirëmëngjes. Çfarë ju shtyu të kandidotinit në këtë zgjedhje? Përshëndetje së pari për shikuesit e televizionit tuaj, dhe përshëndetje për ju dhe stafin tuaj. Ajo se çfarë më shtyri mua që të jem pjesë e procesit zgjedhor në këto zgjedhje të jashtëzakonshme të datës 14 shkurt, në fakt është qendja e përgjithshme në vendin tonë, sidomos qendja kur bëhet fjalë tek rinia jonë. Janë 20 vitet pas luftës, gjatë të cilave nuk është arritur që rinia as të përfaqësohet dhe as të adresohen problemet e saj. Kjo është një ndër shkaqet kryesore pse unë vendosa që këtë herë të jem pjesë e gardës zgjedhore. Ju mendoni se do të arrini të ndryshoni në një kohë të shkurtër Kosovën, që të rinjt të mund të ndërtojnë jetën atyre, mos të kenë si synim largimin nga vendi? Të themi realisht, ndryshimi i qendjes së përgjithshme për një kohë shumë të shkurtër nuk është i mundshëm. Pra, ndryshimet nuk vijnë me shkop magjik. Por çfarë mund të bëhet në një kohë të shkurtër është që politikat shtetërore, sidomos kur bëhet fjalë në rinin, të vendosen në binarët e duhur në mënyrë që gradualisht të kemi një përmirësim të gjendjes, edhe të mundësive të punësimit, sidomos për rinin, në mënyrë që të mos ketë nevojë që ata të dalin jashtë. A beson në rinia e Kosovës tek politika? Mund të them se rinia e Kosovës në mos të madhe e ka humbur besimin dhe në politikën dhe politikë bërja në Kosovë, dhe mund të them se kanë të drejtë në kur ata shprehen kështu. Sepse në gjatë tyre 20 viteve, ata vazhdimisht janë mashtruar me premtime elektorale të cilat kanë qenë të paralizueshme, ndërsa ata kanë mbetur në gjendjen cilën kanë qenë vazhdimisht. Por besoj që lëvizja e vetë vendosje është shpresa e rinis në vitet e ardhshme në Kosovë. Ndërsa pritet një vendim për zotin Kurti, nëse do të kandidoj apo jo për deputet, do t'i lejohet të kandidoj apo jo, në rast se nuk i lejohet, listës së vetë vendosjes duket se do t'i pri Vjosa Osmani. A përbën problem për ju që një e ardhur nga një parti tjetër, parti rivale me ju, do ta drejtoj listën e vetë vendosjes në zgjedhje? Lista e vetë vendosjes për këtë zgjedhje realisht është listë për referendum popullor. Në Kosovë nuk ka pasur deri më tani referendum, asë mundësi të mbajtjes së tij, por këtë zgjedhje besoj se do të jenë referendum, ku përplasën politika e kaluar 20 vjeçare me shpresën për politikën e mirë cilën e dëshirojnë për të ardhmen. Vendimi i gjykatës kushtetuese mund të themi se ka qenë pak i çuditshëm, për shkak se veprat për të cilat pretendohet e pamundsojnë ngarimin e Kurtit në bazë të kodit penal të kaluar të Kosovës në pranë kohën kur janë konsumuar ato, dënimi në kush nuk ka bartur pasoja juridike. Mirë po mbesim të shohim se çfarë do të ndodhë me certifikimin e kandidatëve dhe në këtë rast edhe të kryeministrit të ardhshëm të vendit, pra zotit Kurti. Dhe besoj se pas vendimeve të cilat do të dalin, do të kemi edhe një pasqyrë më të qartë se si do të veprohet edhe me listën zgjedhore, por edhe me gjëra tjera për cilëse. Zoti Lahu, faleminderit shumë dhe suksese. Faleminderit, ju përshëndes.